Kjo është marrëveshja e fshehtë që Fifi dhe Graniti kanë bërë jashtë Big Brother. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Kujtojmë se Fifi pati një pëlqim të fortë për Granitin brenda shtëpisë së Big Brother VIP, por pasi doli me dëshirën e saj nga formati tregoi indiferencë, madje mohoi ta quante ndjenja po dashuri të vërtetë atë që përjetoi me Granitin. Kjo deklaratë u prit me habi dhe zhgënjim nga ai, i cili priste të kishte të njëjtin afrimitet me Fifin edhe pas daljes nga shtëpia. Në rrjetet sociale, Fifi ka hedhur poshtë ndjenjën e mërisë dhe inatit, duke publikuar pamje ku shfaqet duke kërcyer dhe përqafuar me Granitin, të cilit ja shprehu hapur ndjenjat. Midis dy konkurentëve duket se ka lindur një histori dashurie edhe jashtë Big Brother. Këngëtarja nuk i ka kursyer puthjet dhe përqafimet me Granitin gjatë një feste ku kanë qenë të dy të pranishëm mbrëmjen e sejntes. Gjithashtu edhe Arbana Osmani ndau një foto të tyre ku shfaqeshin tepër të afërt dhe të dashuruar me njëri tjetrin. Në fakt, pas këtij takimi në Tiranë, shihet një tjetër afrimitet mes tyre. Miq të afërt të Fifit dhe Granitit kanë treguar se ata i kanë sqaruar keshkuptimet dhe kanë bërë marrëveshje sekrete për të vazhduar lidhjen larg syve të publikut, por gjatë takimit duke qenë se ishin në një festë dhe konsumuan ndonjë gotë, nuk arritën të mbanin distancën që kishin bërë plan të mbanin për të qëndruar diskret dhe larg komenteve që mund të bëheshin në mediat online. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, okazion.com.al.